Dite hapur është aktiviteti i zhvilluar nga nxënësit dhe stafi pedagogjik i shkollës pyjore Kol Margjini, si një traditë për të pasqyruar çfarë ofron kjo shkollë për nxënësit që janë në mbarim të shkollës nënvjeçare dhe duan të ndjekin arsimin e mesëm profesional. Pjesëmarrës ishin drejtues të inspektoriatit shtetëror të mjedisit dhe përfaqësues të administratës së zonave të mbrojtura. Në këtë shkollë nxënësit mund të ndjekin degën e pyjeve dhe të përpunimit të drurit me sistem katërvjeçar, thot drejtori Agron Çeka. Shkolla pyjore ofron dy degë: dega pyjo dhe dega përpunim drurit. Shkolla pyjore dhe dega përpunim janë një sistem dhe mohan 4 vjeqar, ku në zënë si pasi marën shkollën pyjore, pa ishet me një diplom edhe pas kësaj është në gjendje të vazhdoj edhe studimet më lartë. Ajo që është rëndësishme është që shkollat e mesme profesionale, kohët e fundi është dhe një vendje veçantë edhe nga ana qeverisë. Sepse në sajtë e bashkëpunimit të qeverisë me vendet e bashkimit evropian, të gjitha diplomat e arsimit profesional, pra janë të njoftura në vendet e bashkimit evropian edhe në Kanada dhe në shtetet e bashkuara të Amerikës. Nxënës të kësaj shkolle pas diplomimit kanë mundësi të mëdha punësimi edhe në shtetet e tjera, thot Çeka. Është për të theksuar një rast i veçantë ku një nxënës i shkollës së, domthonë, mesme pyjore, pasi mbaroi shkollën, si shumë bashkëdhetar tonë për fatkeqësi, u detyrua të emigrojë në Gjermani. Edhe ai nxënës tashti vetëm sepse ka mbaruar këtë shkollë, sot është i punësuar në Hamburg të Gjermanisë në degën kopshtari, lulështari, pra do të thotë që kjo është një mesazh për të gjithë ata djem edhe vajzat të cilët duan të mbarojnë të ndjekin arsimin, sepse është mirë të kesh një zanat, të dish të bësh diçka, sepse punë ka, por ne kemi nevojë për profesionista. Shkolla Teknike Pyjore filloi aktivitetin e saj në vitin 1959 dhe që nga krijimi i saj ka përgatitur me mira specialistë të pyjeve. Ndaj edhe ky aktivitet vjen si një mesazh për të gjithë nxënësit që duan të ndjekin arsimin profesional, pasi është një mundësi e madhe për tregun e punës brenda dhe jashtë vendit.